Kryetari i Komunës së Gjilanit, Lutfi Aziri, ka pritur në takim pune kryetaren e Komunës së Preshevës, Ardita Sinani, me të cilën janë dakorduar për bashkëpunim të vazhdueshëm ndërkomunal në sfera të ndryshme ekonomike, sociale, kulturore dhe politike të shqiptarëve në Kosovën lindore. Ai gjithashtu tha se janë fokusuar edhe në koordinimin e një kalendari të përbashkët të aktiviteteve vjetore, respektivisht për çështjet që kanë të bëjnë me arsimin dhe kulturën, si dhe aktivitete të tjera të jenë në interes të përbashkët. Kohën kur po zhvillohen edhe bisedimet në kuadër të normalizimit të raporteve me Serbinë, çështja e qytetarëve në Kosovë lindore të mos jetë jashtë fokusit interesimit dhe interesit qeverisë tonë dhe të mandatumit për negociata në mënyrë që në parimin e reciprocitetit dhe në parimin e drejtës për vetëvendosje qytetarë të këtyre komunave t'ju kthehet drejta me jetu në Republikën Omë tyre. Kurse Ardita Sinani, kryetare e Preshevës, ka falënderuar kryetarin Aziri për mbështetjen e vazhdueshme dhe ka paraqitur shqetësuese problemet që kanë shqiptarët në tri komunat shqiptare në Kosovën lindore, të cilat janë sakrificë e rëndë e politikës në Beograd. Bashkëpunimi ndërkomunal dhe interesimi jo për të përfituar dhe për të thithur fonde ndërkombëtare, për bashkëpunim ndërkufitar dhe fondet, sidomos të fondeve evropiane, i pa fondet të ndryshme. Ideja të cilën sot edhe diskutuam për reaktivizimin e GPKT-s, të cilin ka qenë veç më përpara para shumë viteve, prej viti 2008, veç nuk është aktiv, dhe tash të reaktivizohet dhe të kemi mundësi të fitojmë të thithim fondet të Unionit Evropian për bashkëpunim ndërkufitar dhe ndërkomunal, është një rëndësie të posaçme. Mateu theksua se në temën e bisedimeve Kosovë-Serbi, kryetaria Sinani tha se ka sqaruar se pas zgjidhje të problemit të Kosovës lindore nuk ka paqe të qëndrueshme në rajon.